në zgjedhjet e ardhshme, ka prodhuar fakte shumë pozitive. Jo thjesht në aspektin e numrit të antarësisë të regjistruar dhe të verifikuar duke pastruar shumë nga emrat e mbetur në databazë për arsye ndryshme, dhe ka prekur tavanin e 100.000 antarëve dhe antarëve, apo jo thjesht për raportet e përmirësuara gjinore apo moshore që i pat në raportimin e blendit, po mbi të gjitha për provën e prekshme të gatishmërisë njerëzve për të bashkuar me Partinë Socialiste, gjë që e kanë konstatuar të gjithë drejtuesit. Unë për vete s'kam pas asnjë dyshim dhe e kam thënë gjithnjë, mjafton të trokisin nderë, të trokasin nderë dhe pastaj të hapin portat, dhe asnjëri normal në Shqipëri që e ka një fije dëshire të angazhohet, kuptohet, nuk i thot jo Partisë Socialiste. E kam pasur gjithnjë këtë bindje, sepse ndryshe nga tjerë, unë kam shumë besim tek nuhatja politike shqiptarëve, të cilët kujtojnë se janë ekspert futbolin, po në fakt janë shumë më tepër ekspert politike, që ju japin ujin bish lugës të gjitha tyre komentatorëve të lodhur politik të kanaleve të portaleve. Prandaj dhe këta të shkretët që u plakën me laps këtu në vesh si llogaritar të gabuar në veshin që nuk mbush dhe me sy në vrimën që nuk mbushet duke luftuar ekraneve me Partinë Socialiste dhe sidomos me mua personalisht, janë të dënuar të zhgënjehen sa herë numrohen votat. Dhe të bëhen pastaj qesharak duke folur për vjedhje, për blerje votash. Po dhe nuk kam fajin fakt se atë që të bën Partia Socialiste nuk ka as tërmet, as breshër që ta bën kur i del për balë. Më vjen shumë mirë po ashtu që në listat e kandidatëve për Asamblenë e Re Kombëtare, që do votojnë sot, nuk ka asnjë drejtor. Dhe nëse padashje ka mbetur ndonjë pa ushqyer nga lista, i bëj thirrje vigjilencës delegatëve që i njohin drejtorët më mirë se ç'i njohin ministrat, që mos të hedhin votën kot. Kjo nuk është një masë e vendosur në kryesi për të ndëshkuar ndonjërin, po natyrisht në respekt të kujdo që bën edhe rolin drejtorit, që është dhe njëkohësisht në një pjesë rasteve antar i kësaj partie, nuk është ndaluar kandidimi, po është dhënë mundësia o drejtor o antar i Asamblesë Kombëtare. Edhe antar i Asamblesë Kombëtare dhe drejtor, nuk na mbetet tjetër përveç se të marrësh me vete edhe shoferin, me që lodhet shumë duke bërë dy punë. Dhe kjo mas duhet kuptohet vetëm si pjesë e një fillimit të ri në rrugën e ndërtimit Partisë Socialiste të 2030-s. Jo vetëm për Shqipërinë e 2030-s, po edhe për dekadën tjetër, të gjeneratës tjetër, kur unë edhe të tjerë këtu do jemi tërhequr në organizatat e katundeve, po Rinia dhe Pandimajko do duhet të mbajnë Partinë Socialiste në këmbë dhe të mbajnë Partinë Socialiste në udhëqe. Do thoni ju, po pse sa do rrim në pushtet 50 vjetë, po pse mos rrim 100? Kush në ndalon? Kush në ndalon? Ja sheshi, ja mejdani,
ja dhe mucho kapedani, thoshte profesor Etem Ruka, që e përshëndes me shumë madhë. Dhe, si që e vini re, në këtë fjalë, pjesa dërmuse është për orientimin e ri organizativ të partisë dhe jo për punë të qeverisë. Jo pa qëllim, natyrisht, po sepse këtu në parti është burimi. Është burimi i gjithë energjisë tonë qeverisë. Po u lodhë partia, nuk vrapon qeveria. Po vrapoj partia, qeveria s'ka rrugë tjetër. Këtu parti projektohet dhe pastaj përmes forcës kësaj partie realizohet fitoria që na jep mundësin të çojmë përpara të gjithë programet qeverisë. Se programet kanë të gjithë. Të tjerët i kanë më të bukura se ne. Patjetër, se kush nuk ka gjendor mund të premtoj qiellin dhe tokën. Këtu në parti ushqehet fryma reformuese dhe transformuese e të gjithë përfaqësuesve tanë në parlamentin e qeverisë. Fuqizimi i mëtejshëm i Partisë Socialiste në këtë fazë vendimtare për vendin tonë, po edhe për cilësinë e veçantë që duhet ketë ligjbërja dhe qeverisja në mandatin e katërt, sepse në mandatin e katërt do të jemi çdo ditë ballë për ballë me palën tjetër në Bruksel për të arritur të vullosim më në fund fundin e historisë gjatë të përpjekjes shqiptare për ta parë diellin të lindë andej nga Perëndon, jo me sytë e një populli që është përjashtuar nga Perëndimi, por me sytë e një populli që është pjesë e zemrës Perëndimit. Dhe siç bëm në vitin 2011, kur ngritëm pas një goditje sado të diskutueshme, por që na bëri shumë mirë, se ndryshimi ynë nga tjerët është që ne, edhe kur nuk goditemi nga tjerët, godasim njëri tjetrin që të ndjehemi lëvizje. Dhe në 2011 ngritëm makinerin elektorale që nuk ka njohur më asnjë humbje në 9 zgjedhje radhë. Unë dua që në betejën e 10 të radhës, Partia Socialiste të marrë notën 10 me rezultatin më spektakular periudhës së drejtimit tim. Dua që zgjedhjet e pranverës ardhshme të jenë jo një fitore kuptim plot e Partisë Socialiste aritmetikisht, me ata që se është dhe halli i madh kur thua i kemi përballë, po ku i kemi përballë ata? Ne ata i kemi mbrapa. Në letër i kemi përballë, por në realitet ku janë? Nuk është ky thelbi. Thelbi është një fitore politikisht të madhe në raport me vetveten. Ndua që Partia Socialiste që do dalë në sheshin e betejës elektorale vitin e ardhshëm, të jetë më shumë se asnjëherë më parë pasqyra ku shqiptarët të shikojnë veten, shpresën, ambicien, fuqinë e madhe që ne duhet mobilizojmë për të ngjitur Shqipërinë në ato majën e bukur të 2030-s, të cilën e kemi parë nga shumë largë në 2013-ën, dhe tani e shojmë edhe pikrisht pse kemi arritur ta shojmë
nga më afër jemi edhe në gjendje të arrijmë dhe të prekim. Në mandatin e katërt ne i çojmë deri në fund të gjitha ato që i kemi thënë dhe i kemi nisur. Koridorin blu, i cili do të jetë i gjithë si aksi Tumankashar nga Murishani deri në Kakavi. Koridorin e 8 që po merr formë aktualisht në një pjesë të në zonën Elbasan Pogradec dhe me radhë të gjitha tjerët se po t'i numërojmë punët e nisura, kantierët e hapura, financimet e gjetura dhe të vëna në dispozicion që presin garat, do duhet të rrim deri nesër për t'i numëruar. Do t'a bëjmë me që përmendë Elbasanin brenda mandatit 4 edhe pistën e garave të formulës 1 në Elbasan dhe do t'a fusim Shqiprin edhe në klubin prestigjos të shteteve organizatore të formulës 1 me 1 miliard shikus në një ditë të djelë.